Ne duhemi dhe pik, Donaldi dhe Beatrix si më të sigurt se kur. Mbrëmjen e djeshme, banorët janë shprehur se lidhja e Donaldit dhe Beatrixës është thjesht një lojë e cila nuk do të zgjas pasi çifti të dalë nga shtëpia, por pasi kanë dëgjuar këto, çifti ka reaguar më njëherë ku kanë dhënë deklarata shumë të forta. Bëni çfarë të doni, kalleni shtëpinë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Unë këtë djalë dua dhe ju e dini, ka thënë Beatrixi. Dhe Donaldi nga ana tjetër tha se këngëtari ishte njeriu që ai pëlqente dhe donte. Unë e dua, më bën të ndihem mirë. Kam parë tek kjo një sinqeritet që mbase nuk e kam parë tek askush nga vajzat e tjera. Kam të drejtën time dhe ajo që bëra do burrëri. Nuk lejoj askënd të përdor këtë raport për lojë, ka thënë ai, duke mos i përmbajtur dot as tonet e larta të zërit. Thank you.